Nuk ka njeri që Allahu i lartësuar e ka ngarkuar me një përgjegjësi pra mbi njerëzit, dhe ky nuk është i drejtë me ta, nuk e kryen formën e duhur përgjegjësinë, vetëm se ja ka bo haram Allahu xhennetin. Kështu kuptohet për një hadithit profetit alayhis salam. Vllai i nderuar, ti je përgjegjës për fëmijët e tu. Do të pyetesh ditën e gjykimit për ta, si po i edukon, si po sillesh me ta. Përpiqu që amanetin dhe përgjegjësinë ta çosh në vend. Vllai i nderuar, ti që ndoshta ke një post drejtues, dije që je përgjegjës, apo e jep hakun, apo e kryen formën e duhur. Motër e nderuar, ti je përgjegjëse për atë përgjegjësi që ke, apo e kryen përgjegjësinë tënde në formën e duhur. Të gjithë do të dalim para Zotit gjithësisë. Të gjithë do t'japim llogari. Lum për atë njeri i cili në atë pozicion që është i ndershëm. Në atë pozicion që është i drejtë. Në atë pozicion që mundohet që ta kryej detyrën dhe punën e tij në formën më të mirë. Allahu e përmirësoft gjendjen tonë. Amin.